Përshëndetje të gjithëve. Sot është një ditë e shënuar për sektorin energjetik shqiptar. Megjithatë, kjo është një iniciativë që ne kemi nisur që në gusht të vitit 2021, ose më saktë në fund korrikut, dhe që deri më sot kanë kaluar rreth një vit për sa i përket garës të hapur, e cila është mbyllur në qershor të 2022-shit dhe kemi marrë pastaj kohën për të vlerësuar të gjitha kriteret teknike të këtij ankandi. Bëhet fjalë për ankandin e erës, të cilët kemi dizenjuar dhe kemi vazhduar të gjithë të rrugë ashtu siç kemi bërë zakonisht edhe me ankandet e diellit, së bashku me Bersh, me specialistët që ata na kanë vënë në dispozicion dhe na kanë ndihmuar në gjithë procesin, por gjithashtu me një mbështetje nga SECO Zviceriane, që gjë rastin ti falenderoj edhe Bershin edhe SECO-n për këtë ndihmë të jashtëzakonshme që na kanë dhënë. Këto parshe eolike do të jenë parshet e para në Shqipëri të një sasie të konsiderueshme, pra nga 10 MW deri në 75 MW. Shuma totale e këtyre parsheve është nga 100 deri në 150 MW dhe ne synojmë që t'i kërkojmë kompanive, të cilat me të vërtet duken që janë kompani prestigjioze dhe kompani që kanë eksperiencë në fushën e prodhimit energjetik nga burimet e rinovueshme, që ta dorëzojnë sa më shpejt projektin. Pasi kur ne kemi nisur këtë, në korrik të 2021-shën ne kemi shpallur garën, por pa dyshim flitet për një punë paraprake shumë të gjatë. Kështu që kur ne kemi nisur këtë punë, që në vitin 2020 sigurisht nuk ishim të përgatitur që do të kishte një krizë energjetike ashtu siç ne e kemi sot dhe po përballemi, por kemi qenë të përgatitur për një fakt shumë të rëndësishëm, që Shqipëria duhet të diversifikonte të gjitha burimet e saj natyrore të prodhimit të energjisë elektrike, duke vazhduar dhe duke u bazuar tek burimet e rinovueshme. Kështu që sot ne jemi shumë të lumtur që të paraqesim rezultatet e fazës së parë të këtij ankandi, që është faza teknike. Në këtë fazë teknike, pasi kemi analizuar të gjithë dosjet e pjesëmarrësve që kanë qenë, kanë qenë 17 aplikime nga kompani kryesisht ndërkombëtare, por edhe me disa element të konsorciumeve ku ka edhe kompani shqiptare. Nga këto 17 aplikime, ne kemi arritur në një numër të koncentruar, të cilët janë edhe 6 kompani, të cilët kalojnë në fazën e dytë, pra në fazën e verifikimit të kushteve financiare, të cilin ne do ta bëjmë sipas asaj traditës që tashmë kemi krijuar duke e bërë live për të qënë të gjithë së bashku në momentin e hapjes së zarfeve financiare, ndërkohë që kjo është faza parë dhe 6 kompanit fituse të kësaj faze, të cilat kanë dalë pas një proces si shumë të gjatë vlerësimi, janë Total Eren, kompani franceze, Verbund, kompani gjermane, Voltalia, kompani franceze, Exim Yatrim Holding, kompani turke, Ajen dhe Salilari, kompani turke dhe shqiptare konsorsium, dhe Guris Morgan Energy, një tjetër kompani turke. Të gjitha kompanit janë kompani me eksperiencë të gjatë në prodhimin e energjisë nga burimet e rinovueshme, janë kompani të cilat zotrojnë parshje energjetike, qofshin këto solar apo qofshin këto eolike, dhe ne jemi shumë të sigurt që kanë edhe kapacitetet financiare për ta përballuar këtë investim, por duke mos harruar që dy partnerët tanë në këtë projekt janë Bershi dhe SECO, të cilët do të ofrojnë edhe mundësinë e kreditimit të këtyre projekteve. Tashmë, mbas dy ankandeve që ne kemi pasur për prodhimin e energjisë elektrike nga parshet fotovoltaike, atë të Karavastas dhe atë të Spitalës. Karavastaja tashmë është në fazë të avancuar dhe ka nisur prej kohësh ndërtimi i tij, ndërkohë që Spitala është në fazat e fundit të përmbylljes gjithë procesit për të nisur ndërtimin. Mund të thuhet që bashkëpunimi ynë me Bersh është një sukses i garantuar dhe fakti që pjesëmarrësit janë pjesëmarrës, janë kompani të një niveli të mirë dhe shumë të mirë për sa i përket qëndrimit të tyre dhe pozicionimit të tyre në tregun e energjisë, bën që ky proces ne të jemi optimist dhe të besojmë që do të kemi rezultate shumë të larta për sa i përket edhe ofertave financiare. Duat përmend një fakt të rëndësishëm që ne kemi një tavan për sa i përket ofertës financiare, i cili është 75 euro për megavator. Kështu që ofertat do të lëvizin nga
75 euro dhe poshtë, duke pasur parasysh sot kushtet në cilat çmimi i energjisë elektrike për megavator ka arritur shifra të paparashikueshme ndonjëherë. Ndoshta të paparashikueshme dhe nga fillimi i vitit, në janar ne kemi hyrë me një parashikim për 3 mujorët, i cili sot nuk ka asnjë lidhje me të vërtetën, është 3-4 herë më shumë se parashikimet tona. Imagjinoni se çfarë përfitimi do të ketë Republika e Shqipërisë nga lidhja e kontratës për këto parqe eolike me çmimin maksimal 75 euro që ne jemi të sigur që për shkak edhe të konkurencës, transparencës që ne kemi aplikuar edhe në akandet e tjera, çmimi do të jetë akoma dhe më i konkurrueshëm. Ene, unë nuk e di, apo Anton, apo kushdo ka diçka tjetër për të shtuar, pasi të kalojmë fjalën edhe gazetarëve për pyetjet që mund të kenë. Ju lutem. Thjesht doja të shtoja faktin që në fakt gjatë kësaj vijshmërie që ju e përmendet nga muaji korrik i vitit të shkuar, ne kemi kryer disa aktivitete. Në fakt, mund të theksoj që në 10 të vitit 2021 ne kemi bërë një konferencë online për të marketuar, le të themi, këtë lloj ankandi, ku kanë marrë pjesë rreth 80 subjekte, gjitha ndërkombëtare, në bashkëpunim sigurisht me IBRD-n dhe e gjitha është bërë në një portal online ku janë mbajtur shënim gjitha pyetjet dhe sqarimet përkatëse. Po ashtu për të facilituar gjithë subjektet, ne kemi bërë takime me gjitha bashkitë e Shqipërisë, me Ministrinë e Mjedisit dhe me Agjencinë e Zhvillimit Territorit, sepse në fazën e dytë, gjithë këto subjekte tashmë kanë edhe instaluar disa matca ERA, sepse ERA ka një specifik të veçantë që kërkon matje një vjeçare, të cilat ata duhet ta paraqesin këtu në, le të themi, në fazën e dytë që përfundon vitin tjetër. Dhe gjatë gjithë kësaj periudhe, gjithë subjektet sigurisht janë pajisur me pyetje përgjigje dhe me sqarimet përkatëse në mënyrë që për gjithë procedura konkurruese të jetë sa më gjithëpërfshirëse dhe sa më, le të themi, transparente. Ne besojmë që duke marrë në konsiderat kompani që janë, sigurisht që do arrim në një rezultat pozitiv edhe në fazën e dytë. Ok. Shumë faleminderit. Jemi të hapur për pyetjet tuaja, që sigurisht mund kanë të bëjnë me procedurën, por edhe për energjinë, pasi e dimë interesin. Rikleta Dorisi nga televizioni Klan. Në fakt, kriza energjetike ka bërë që shumë biznese të prodhojnë vetë energjinë përmes paneleve diellore. Por këto biznese kërkojnë më shumë mbështetje nga qeveria duke ndryshuar ligjin që bilanci i energjisë të mos jetë mujor, por vjetor. Zoja ministre, a do e mbështesni ju propozimin e këtyre bizneseve? Faleminderit. Shumë faleminderit për pyetjen. Për të thënë drejtën, ne kemi muaj që punojmë me disa nga shoqata të cilat përfaqësojnë le të themi fushat ndryshme të bizneseve private në Republikën e Shqipërisë dhe kryesisht edhe me dhomën e tregtisë shqiptare. Kjo është diçka që duhet ta themi, kemi ngritur dhe një grup përbashkët. Do të kemi një konferencë të përbashkët për shtyp javën e ardhshme, megjithatë unë do ta deklaroj që sot që është një nga kërkesat që ne na ka ardhur pra nga grupi i punës i ngritur me të gjitha përfaqësitë e bizneseve dhe ne besojmë që pavarësisht problemeve teknike që mund të ketë për zgjidhjen e saj, mendojmë që është një problematik që mund të adresojmë dhe në hetimi vjetor mund të aplikohet duke e bërë kështu edhe më të ndjeshme dhe më të rëndësishme shkëmbimin e energjisë për palën e investitorve privat. Dua të theksoj vetëm një fakt përsa i përket sasisë, sepse është diçka që gjithmonë pyetim edhe për këtë. Shqipëria aplikon për autoprodhuesit sasinë më të lartë së bashku me Greqinë dhe me Spanjën. Do të thonë vendet e tjera aplikojnë të gjithë 9500 kilovatorë. Vetëm Shqipëria dhe Spanja dhe Greqia janë tre vendet europiane të cilët mbështesin biznesin privat, por dhe çdo autokonsumator, se s'është të thënë që mund t'jenë biznese, mund t'jenë edhe nuklat të tjera, institucione, apo jo fitimprurse, edhe familjarë në qofë se kanë atë lloj konsumi, ne i mbështesim deri në 500 kilovator, që është fasha më e lartë e aplikuar në Europë. Neritan Gjergo, Euronews Albania. Nga parqet eolike që do të ndërtohen me që strategia është deri në 2030-ën, sa përqind të energjisë pritet që të prodhohen nga parqet eolike? Dhe kur pritet të filloj prodhimi? Dhe përveç Karavastas dhe Spitalës, cilat janë vendet e tjera ku pritet të vendosin ose të instalojnë këto panele?
Shumë faleminderit për pyetjen. Nuk e di nëse është pas meje, po. Kemi prezentimin e të gjithë hapave që ne kemi për diversifikimin e burimeve, që tashmë nuk janë plane, tashmë janë projekte konkrete, disa prej tyre kanë nisur, disa tjera do nisin. Ne do t'ju akalojmë edhe në soft copy që ta keni dhe t'ju referoheni. Është edhe një lloj kalendari për t'na mbajtur edhe në nën kontrol, pra ne do flasim sërisht në fund të këtij viti apo në fillim të vitit tjetër për angazhimet që kemi marrë. Kështu që më një herë në 1 janar ne fillojmë me shtimin e kapaciteteve me 114 megavator, që janë dy anijet prodhuese të energjisë elektrike. Më pas, në fund të vitit, pra në dhjetor të vitit 2023, ne kemi deklaratën e Accelerate Energy, përsa i përket nisjes së prodhimit nga moduli i parë i tecit të Vlorës, që është 100 megavator të tjerë. Gjithashtu, nga të gjitha aplikimet që ne kemi sot në pipeline, kemi si pas logarive tona që brënda 2023 do nisim prodhimin 115 megavator impiante private, të cilat do të shiten pa dyshim në tregun e lirë. Në vitin 2024, ne parashikojmë që të shtohen 120 megavatorët e parkut fotovoltaik të Karavastas. Dhe më pas, në total, nga gjitha aplikimet që kemi pranuar gjatë vitit 2022, ku duhet thënë që aplikimet e entiteteve private janë shtuar ndjeshëm për shkak edhe të fizibilitetit që energjia solare ka tashmë në treg, janë 610 megavator impiante private, të cilat priten që të nisin gjenerimin. Në vitin 2025, të dyja modulet e tjera të tecit të Vlorës futen në operim duke e rritur kapacitetin me 250 megavator, dhe ndërkohë përgatitet për operim parku i fotovoltaik i Spitalës me 150 megavator tjerë. Kështu që pyetja juaj, se kur do të nisin punë pra eolikët që ne po lançojmë sot, nisin punë në vitin 2025 dhe kapaciteti i tyre në varësi të ofertës financiare që ne do kemi, do të jetë nga 100 deri në 150. Ne synojmë që përmes këtij ankandi të arrim në 150 megavator dhe do deshim që të arrinim deri në 150 megavator. Në 2028, si pas të gjithë planeve dhe projektit të Skavicës, futet në funksion Skavica. E gjithë shtesa me 210 megavator prodhim, por ama duhet kemi parasysh që kur i referohemi Skavicës, Skavica nuk ka vetëm prodhimin e saj, Skavica optimizon të gjithë kaskadën me më shumë se 900 gigavator. Duhet thënë që gjithë kjo për llogaritje dhe e nënvizoj, nuk bëhet fjalë më për plane të cilat nuk dihen se kur do të ndodhin dhe kur do të ndërtohen. Këto janë të gjitha projekte që kanë nisur dhe do të përfundojnë në një afat të caktuar sipas kontratave. Kështu që në përfundim të gjitha këtyre hapave, llogaria jon është që kapacitetet prodhuese të vendit në një miks energjie tashmë përmes prodhimit të energjisë rinovueshme, por edhe të energjisë që do vi nga teci i Vlorës, ne do të rrisim kapacitetet tona prodhuese me 4 teravat për vit. Duke e kthyer përfundimisht Shqipërinë, ashtu siç ka qenë dhe plani, në një eksportus neto. Eliza Zhdiku nga Report Televizion. Kur pritet të përmbyllet faza e dytë e ankandit në fjalë? Sa parashikohet, sa parqe ere parashikohet të ndërtohet dhe a ka mundësi për shembull që të ketë dy fitues dhe jo një kompani për të ndërtuar më shumë impiante? Me dhe sa energji do të marrë shteti nga impiantet që do të ndërtohen? Dhe pyetja e dytë ka të bëjë me një kërkesë po të biznesit që kërkon që të kenë procedura të lehtësuara për të marrë certifikatën për të vendosur panele diellore vetëm për konsum privat, pra për konsumin e biznesit tyre. Pa shkëmbim energjie, do të merret në konsiderat sepse në një konferencë që patën të paktën dhomat e biznesit me kryeministrin Rama tha që mund ta diskutojmë një kërkesë të tillë. Faleminderit. Shumë faleminderit, unë po e nis nga pyetja e fundit, meqense është më e freskët. Ne kemi marrë dhe do ndërmarrim një sër hapash të cilat facilitojnë vetë prodhimin e energjisë. Sigurisht, kur bëhet fjalë për shkëmbim,
ka rregulla, ka ligje në fushi të cilat ne nuk janë ashkalojmë dot. Por në rastin e vetë prodhimit pa qëllim shkëmbimin, sigurisht që ne e mbështesim dhe siç u jeni ndjeni, ne kemi nisur një praktikë të re përmes agjencisë së eficiencës që ka të bëjë me mbështetjen e të gjithë qytetarëve, pra kudo që ndodhen pa ndonjë dallim, le të themi duke nisur nga Tirana apo duke nisur nga një qytet tjetër, kudo që ndodhen në Shqipëri ata mund të aplikojnë për mbështetjen financiare mbi 70% të blerjes së paneleve fotovoltaike për sa i përket ngrojes së ujit. E kemi marrë këtë vendim pasi nga të gjithë analizat tona, ngroja e ujit në faturë ka më shumë se 20% të peshës, ose e thënë ndryshe 20, 25 deri në 30% në varësi të numrit të familjarëve dhe konsumit të ujit të ngrohtë, është ndikimi i kësaj veprimtarie shtëpiake në faturë. Kështu që siç po bëjmë me rastin e mbështetjes financiare për të krijuar një trend të ri, një sjellje tjetër, për sa i përket vetë prodhimit, padyshim ne do të vlerësojmë të gjitha procedurat që do të jepnin mundësi bizneseve, entiteteve private që të instalonin panelet fotovoltaike, sigurisht siç e thash, kur nuk bëhet fjalë për shkëmbim, se kur bëhet fjalë për shkëmbim kemi disa rregulla të cilat i folëm dhe pak më parë. Sa energji do të prodhoj? Do të prodhoj nga ky ankan do të prodhohet nga 100 deri në 150 megavator. Ne synojmë që të marrim maksimumin. Ky është range-i i megavatorëve që ne kemi hedhur në ankan, nga 100 deri në 150 megavator. Për sa i përket se si mund të jetë ndar, në fillim unë prezentova që është nga 10 deri në 75. Kështu që mund të jetë përbërë nga disa parçet, sigurisht nuk do të jetë një, sepse më i madhi është 75, kështu që duhet të ketë minimalisht 2 nga 75 ose mund të ketë dhe 15 nga 10. Në rastin ton, edhe në rastin e kompanive, për shkak të eficiencës dhe për të qenë sa më feasible, ata përdorin që të shkojnë në shifra sa më të larta të parqeve, megjithatë ne do të shikojmë ofertat që do të jenë ofertat përfundimtare. Për sa i përket afateve dhe kohës, unë do t'ja jap fjalën Eneos, duke qenë se është ai që kryeson grupin e vlerësimit për t'ju dhënë detaje se ku mbaron procesi. Faleminderit. Siç unë referova, ankandi i erës ka një specifik sepse kërkon domos, le të themi zhvillimin e matjeve fizike me të paken 12 muaj kalendarik. Dhe në këtë kuptim, një pjesë e subjekteve tashmë i kanë vendosur këto matje dhe procedura përmbyllëse e ankandit do zhvillohet vitin tjetër në maj të vitit 2023, ku subjektet përveç çmimit të energjisë duhet të kenë paraqitur në ministri edhe le të themi gjitha matjet e tyre që të dëshmojnë që aty ky projekt është i bëshëm, është fizibël dhe ka erën e mjaftueshme për ta suportuar projektin. Pyetje tjetër? Angela Aruni nga televizioni A2 CNN. Nga 1 tetor ju keni njoftuar nisjen e punës në teren të task force-s energjisë që do të kontrollojë edhe sigurisht pjesë e punës saj edhe lidhjet e paligjshme të energjisë elektrike. A do të ketë burg për shkelësit apo do të bëhet një lloj tolerimi si në rastin e ndërtimeve pa leje të katëve mbi atë kontratën që është lidhur me shtetin? Faleminderit. Atëherë do të nisja nga task force-a për të ndaluar me shumë kënaqësi të katet paleje me gjithë se janë totalisht jashtë objektit sot. Task force-a ka disa detyra kryesore dhe arsye për të cilën po rrithiret në këto momente. Duke qenë në një moment të një krize energjetike të thellë, e cila sigurisht nuk ka nga çduket një përmirësim dhe nuk presim që të ketë një përmirësim në muajt e ardhshëm, çfarë është më e rëndësishme është që të kemi eficiencë të çdo kilovatori. Dhe kjo nis duke u kujdesur për lidhjet e paligjshme, të cilat ne i kemi luftuar prej kohësh, sigurisht nga 2013-a ku mbi 45% e energjisë shkonte dëm. Sot ka ndryshuar totalisht panorama energjetike në Shqipëri. Ne humbjet i deklarojmë në rreth 20%, të cilat
do vazhdojnë të ulen dhe synimi ynë është që përmes investimeve ne t'i çojmë ato deri në 16%, por ka zona në Republikën e Shqipërisë ku janë bërë investime të rëndësishme që për shumë zona e kombinatit e ka humbjen 4% për shkak të në stacionit 3 apo zona të tjera, kështu që është synimi ynë që të vim në parametrat e Bashkimit Evropian. Por në këtë krizë, nëse një lidhje e palishme është e palishme në të gjitha kohët, duhet dënuar, nuk duhet lejuar, kur flitet për një lidhje të palishme në kohë krize, ndërkohë që ne luftojmë që mos të kemi ndërprerje të energjisë elektrike, pra kufizime, atë fjalë që tashmë e kemi haruar, dikush që vjet nga fatura e komshiut apo nga OSHE-ja, sigurisht nuk do ishte rasti për t'u lejuar. Kështu që task force-a do të qëndrojë në të gjithë terrenin, e shtrirë në çdo cep të Shqipërisë për të luftuar lidhjet e palishme padyshim. Por nga ana tjetër, task force-a ka dhe dy synime kryesore. E para punës të nis kontrollin në institucionet qytetërore, duke nisur se duke pasur parasysh që ne e kemi nisur nga vetja. Pra ne kemi vënë dhe do dalim me një akt normativ, kemi vënë disa detyra për institucionet shtetërore, nga vendosja e administratorit të energjisë, që është një punonjës, sepse u bëdhe pyetja, do merrni një punonjës shtesë në kohë krize, jo. Është një punonjës që punon në institucion, në ministri, në një ndërmarrje shtetërore, i cili merr dhe një detyrë. Merr detyrën që të mbikëqyrë eficiencën e energjisë elektrike. Dhe ne kemi vendosur një target. Duam që të ulim me 15% konsumin e çdo ndërmarrje apo institucioni shtetëror krahasuar me një vit më parë. Pra, nëse në faturën e shtatorit 2021 Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë mund të ketë harxhuar 2000 kilovatorë, në këtë shtator duhet të harxhoj 15% më pak. Ky është targeti që ne do t'i vëmë çdo institucioni përmes një akti normativ. Dhe për më tepër, ky konsum i ulur me 15% i korrespondon 5% më pak konsum në rang vendi. 1% konsum më pak në rang vendi është i barabartë me 28 milion euro kursim. Kështu që 5% që është i konsiderueshëm. Kjo përsa i përket masave që do të marrim. Ndërkohë, përsa i përket ndërtimeve pa leje, ka përsëritur kryeministri, ministri i Brendshëm dje dhe po e përsëris dhe unë. Ne nuk ndërhyjmë në vendimarrjen e organeve të akuzës apo e sistemit gjyqësor. Nuk e kemi bërë kurrë dhe nuk do ta bëjmë as sot. Por çka ajo ne duhet të bëjmë është që të dekurajojmë të gjithë ndërtuesit që të vazhdojnë dhe të shkelin ligjin. Dhe nga çpo shikojmë, mënyra klasike e ndjekjes penale apo më pas e gjyqeve nuk po tregon ndonjë shenjë dekurajimi. Pra ne shikojmë që vazhdohet të ndërtohet me katë shtesë mbi leje apo vazhdohet të ndërtohet fare pa leje. Për të ndjekur rrugën tonë, që është rruga administrative, ne nuk merremi me rrugët penale. Rrugët penale kanë ka kush i ndjek dhe ne nuk ndërhyjmë në to, ne administrativisht, bazuar në VKM-n që doli për ndërtimet, për konfiskimin e ndërtimeve pa leje dhe të shtesave mbi lejet, ne do të vazhdojmë dhe do të ndjekim të gjitha procedurat e ratifikuara në atë VKM, që janë pjesë, pra është akt nën ligjori ligjit 52. Për ne është shumë e rëndësishme që në Republikën e Shqipërisë të dekurajohen të gjithë ndërtuesit shkelës të ligjit. Dhe për më tepër, nga këto shkelje do të përfitojnë qytetarët. Konfiskimi, dhurimi apo konfiskimi shkon bashkë me ndjekjen penale, kështu që këtu nuk preket askush. Dhe VKM-ja është për konfiskimin. Por ama ne japim dhe dy mundësi tjera. Shkelësit të ligjit. E para të dhuroj metrat katror, të cilat të kthehen në shërbim të qytetarëve. Pra ato metra katror që janë ndërtuar në mënyrë palishme, të dhurohen fondit banesave dhe ato të përdoren për akomodimin e familjeve pastreja, familjeve nevoj, ose familjeve siç është rasti i Paskuqanit apo i Unazës Madhe, të cilat dalin të pastreja pasi kanë pasur banesa të ndërtuara në mënyrë ilegale, por sot me të gjithë trajtimin e ri që ne i bëjmë këtyre familjeve, ne detyrohemi që t'i japim atyre strep. Dhe ku nuk ka më mirë se të dekurajojmë shkelësit e ligjit dhe këto shtëpi të vijen, çdo metër katror të vijet në dispozicion të familjeve nevoj. Kurse hapi i dytë në rast se duan ti parablejnë këto ndërtesa, është që me çmimin e tregut, por ku do të aplikohet një koeficient i rëndësishëm,
Pra, nuk do të blej kush me 1700 euro në qendër Tiranës, sa që çmimi i deklaruar, pasi ka një çmim tjetër tregu, dhe ky është një problem që ne e dim, e hasim, por është një marrëveshje që bëhet midis ndërtuesve, noterve, blerësve, ku shteti, pavarësisht se ka rregulla dhe ligje, ne e dim që ka një lloj informaliteti. Për këtë arsye do të aplikohet një koeficient për çdo metër katror, që në rast se ndërtuesi shkelës do të paguajë gjobën dhe do të paguajë edhe metrin katror, këto para do të shkojnë që të gjitha në fondin e agjencisë së shpronësimeve për projektet në të mirë të komunitetit. Kështu që në të dyja rastet, pavarësisht se çfarë po thuhet këto ditë, përfitojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë dhe ne si qeveri dekurajojmë të gjitha ata ndërtues të cilët vendosin të shkelin ligjin. Faleminderit. Pyetje tjetër? Mimoza Ibra nga Vision Plus. Zonja ministre, vendimi fundit i qeverisë rikthen fashat e energjisë elektrike. Por çfarë mekanizmi do përdorni ju që të shmangni abuzimet në teren, qoftë nga ana e faturistëve dhe qoftë edhe nga ana e familjarëve, të cilët për të shmangur çmimin e lartë në fund në faturë, do të ndjekin ndoshta rrugën e hapjes së dy apo më shumë kontratave për të njëjtën sasi energjie të konsumuar. Dhe së dyti një pyetje tjetër që lidhet me mbështetjen e qeverisë për familjet për të instaluar panele fotovoltaike. Kur hapen aplikimet dhe a do të ketë një diferencim midis familjeve që jetojnë në pallate dhe familjeve që janë në shtëpi private apo? Shumë faleminderit, po e nis nga pjesa parë, është e vërtetë që fashat krijojnë abuzime. Qeveria Rama me politikat e reja të reformës energjetike që filluan që në vitin 2014, pa dyshim hoqet gjitha fashat, sepse fashat e aplikuara në atë kohë, nxisnin abuzimin. Ashtu si shtje the, kontratat dy fishta për të ndarë shumën e konsumuar të kilovatorve në 2 apo në 3 në kontrata, apo edhe abuzimet të tjera me faturistët. Sigurisht, gjithçka zgjidhet nga momenti i digitalizimit të lexuesve. Dhe ky është synimi ynë kryesor, dhe një pjesë e lexuesve sot, në krahasim me 2014, janë padyshim lexuesët smart. Megjithatë, ato nuk ndodhen në gjithë Republikën e Shqipërisë. Kjo është dhe arsyeja pse ne kemi nxjerr task force-ën në teren, dhe pse nga 1 tetori, së bashku me fashën, do të jetë dhe task force-a në teren. Një nga tre detyrat që task force-a ka, që unë nuk e përmonda, dhe bëra mirë se erdi pytja, kështu që me atë rast unë mund t'jap shpjegim dhe nuk do t'a kisha konsumuar, përmonda që do t'jetë atje për të goditur lidhjet e paligjshme, që do t'jetë atje për të kontrolluar eficiencën e energjisë sidomos nga vetë institucionet shtetërore, dhe e treta, pa dyshim, është për të kontrolluar të gjithë funksionimin e OSHE-s, nga e cila ndërmarrje nuk është se kemi në ankesë deri më sot, por duke u futur në këtë proces të ri të krijimit të fashës, pa dyshim mund të ketë edhe tentativa për abuzime, të cilat duhet të kontrollohen dhe të ndalen nga task force-a. Kjo përsa i përket pjesës parë dhe sigurisht ne do t'a shikojmë edhe do t'a reformojmë. Fakt është që nga të gjithë analizat tona, prej 1.090.000 abonentësh, pra kontratash që OSHE-ja ka, 20.000 familje janë ato që e kalojnë limitin e 800 kilovatorve. Pa dyshim, në periudën më të ftohtë, se së varet dhe se si do jenë kushtet e motit, ka vite që janë shumë më të ftohta, ka vite që janë më normale, mund të ketë edhe një shtim të këtyre familjeve për 2 apo 3 muaj, por synimi i fashës 800 kilovator është pikërisht kursimi. Dhe ne fashën 800 kilovator nuk e kemi vendosur vetëm mbi parimin se sa familje konsumojnë 800 kilovator, por dhe mbi parimin se çfarë mbulojnë këto 800 kilovator. Kështu që ne shpresojmë shumë që të ketë një mirë kuptim edhe nga njerëzit dhe me punën që do bëjë task force-a, me përgjegjësinë që duhet mbajë OSHE-ja për sa i përket faturistëve dhe ofrimit të shërbimit, por edhe me ndërgjegjësimin e qytetarëve, unë besoj që gjithë së bashku do t'ja dalim. Dua të nënvizoj një fakt të rëndësishëm, që ky çmim do të miratohet, që ne do të kërkojmë miratimin nga ERE, do të qëndrojë në fushi deri në 31 dhjetor. Pasi në fund të dhjetorit, ne do të kemi mundësi të rishikojmë çmimin si pas kushteve.
Në rast se do të kemi më pak importe dhe me shpresë do të kemi kushte shumë më të mira hidrike, atëherë edhe çmimi i fashës 800 kilovator do të ulet ndjeshëm apo mund edhe të heqim fashën. Në varësi të prodhimit vendas që do kemi dhe çmimit të mishelës energjetike. Dhe kjo është diçka shumë e rëndësishme që ne e ndajmë me qytetarët, pasi qytetarët duhet të kuptojnë që kjo është një situatë dinamike dhe ne jemi detyruar të vëmë këtë fashë, pasi kur nuk kemi qenë dakord për fashën, por është një mas për të kursyer. Për sa i përket procesit që do të nisim nga 1 tetori për mbështetjen që do të japim me 70% të shumës për çdo panel diellor për ngrohjen e ujit. Për ne nuk bën diferencë nëse është në pallat apo në shtëpi private. Ky nuk do të jetë një kriter. Kriteri që ne kemi vendosur është first come first serve. Pra do të ketë një leta quajmë, do të ketë një aplikacion elektronik transparent ku qytetari që aplikon do të shikojë se i sati është në aplikim. Dhe aplikimet e para janë 2000, por nuk ka një numër të përcaktuar. Pra, e kemi vënë thjesht për efekt të numrimit. Ndërkohë që me njëherë sa po të përmbushen 2000 aplikimet e para, ne do të vazhdojmë me thirrjen e dytë e kështu me radhë. Në 1 tetor, ne do të hapim thirrjen për prodhuesit dhe instaluesit. Pasi do na duhet që të kemi edhe një garë transparente për ata që do të ofrojnë, sepse qytetari nuk do të shkojë kudo në çdo pikë ku mund shitet edhe ndoshta nga tregtar jo profesionist. Kështu që do të hapim garën e prodhuesve, pra tregtarëve më sakt dhe të instaluesve. Do të krijojmë një listë të shkurtër me kompanit të cilat e ofrojnë me çmimin më të mirë, por duke plotësuar kushtet dhe kriteret e eficiencës që ne do t'i nxjerrim me specialistët tanë. Pas përfundimit kësaj faze, nga 1 nëntori, hapet me njëherë gara. Hapet aplikimi. Hapet aplikimi për gjithë qytetarët të cilat do të nisin me njëherë të aplikojnë dhe do të ketë një transparencë në këtë proces, duke i ofruar atyre 70% pagesës dhe pjesën tjetër të këti procesi do të futet sërish task force-a, pasi ne do të ndjekim deri në fund instalimin. Nuk paraqyrojmë askënd dhe dim që të gjithë duan që ta kenë një panel në këto momente dhe të konsumojnë më pak energji, por për të mbyllur gjithë procesin, task force-a, mbasi të deklarohet nga qytetari që instalimi u bë dhe prodhimi ka filluar, të shkojë që të mbylli proces verbalin përfundimtar që ky incentivim shtetëror ka shkuar në vendin e duhur. Ky do të jetë procesi. Pyetje tjera? Shumë faleminderit. Shifemi së shpejti, ne do të kemi si shtash edhe javës tjetër një komunikim për energjinë bashku me dhomën e tregtisë edhe me shoqatat që përfaqësojnë biznesin. Ditë mbarë.